Bitcoin 40 fakte interesante për Bitcoin. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Bitcoin është monedhë digjitale, në të cilën përdoren teknikat e kriptimit për të rregulluar gjenerimin e njësive të monedhës, gjithashtu për të verifikuar transferimin e fondeve. Kjo monedhë funksionon në mënyrë të pavarur nga bankat. Bitcoin është themeluar në vitin 2009 nga një person ose grup i njohur si Satoshi Nakamoto. Deri më sot, identiteti i tyre vazhdon të jetë mister. Një themeluesi i Bitcoinit është Satoshi Nakamoto. Dy numri maksimal i Bitcoin është fiksuar në 21 milion. Tre këto kriptovaluta mbahen në kuletat digjitale. 4 u prezantua si një software me burim të hapur në janar 2009. 5 njësia më e vogël e Bitcoinit është një Satoshi. 6 transakcioni më i madh i bërë ndonjëherë ishte për 194.993 Bitcoin. 7-22 maj festohet si dita e Bitcoinit. 8 rjetet e Bitcoinit kanë një fuqi logaritse prej 2.046.364 flopsë. 9 ju mund të paguani për çdo gjë me Bitcoin dhe të mbeteni plotësisht anonim. 10 rreth 5 e ekonomisë Bitcoin është aktive në tregun e zi në internet.